Si në Venecia, qytetin e famshëm italian, kjo është ndjesia që të përcjell vizita në punishtën e përllimit të maskave veneciane në Shkodër. Maskat made in Albania janë nga më të veçantat në të gjithë botën. Ato vërtet janë për arsye se është e gjitha punëdore, është nuk janë objekte që ti e vendos sot dhe pastaj mund ta lësh si objekt zbukurimi në shtëpi, domethënë se aty është bërë punë, domethënë e trajtoj maskën jo thjesht si mask që dhe shifet rëndom në gjiro, por si vepër arti. Mbulojmë kryesisht tregun venecian, ku kemi dhe njësit tona të tregtimit të maskave, dyqanet tona, edhe, po jo vetëm aq, po shkojmë kudo në botë duke filluar që nga Australia dhe në Angli. Krijimi i një maske të tillë kërkon kohën e vet. Për të pasur një maskë varet nga mallësia e maskës, varet nga tipologjia e maskës, por të ha shumë kohë për arsye se çdo proces kalon në 10 deri në 12 duar punë. Secila vajzë merr në dorë për të bërë një proces të caktuar dhe të paktën duhen për të përfunduar një, duhen të paktën më të thjeshtën duhen 3 ditë, 4 ditë. Më të komplikuarën duhen 3 javë. Kjo punishte përbën edhe një nga atraksionet turistike të qytetit dhe për të kanë shkruar edhe media botërore. Kur fillon sezoni nga muaj prill e mbrapa, edhe këtu ka shumë turista, autobuza ka pothuajse ditë për ditë. Kryesisht nga Turqia në këtë periudhë, nga Spanja në këtë periudhë, italian. Maskat e shumë llojshme janë të pranishme jo vetëm në Shkodër e Venecia, por në disa nga vendet më të rëndësishme të botës.